Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Gati 8 dekada pas marimit të luftës së dytë botërore, pra 77 vjet më parë, Rusia ka hapur si parin, ka ngritur si parin e një lufte të re. Në orët e para të mëngjesit sotëm, ajo ka sulmuar Ukrainën. Kronike një sulmit paralajmëruar vazhdimisht, sidomos nga perëndimi, i cili ditë dhe natë, zëres e ka bërë në këto ditë, të ditë të fundit, punën e medias, ka informuar se çfarë po bën Rusia, sipas shërbimeve të saj inteligjente, ka informuar vazhdimisht, dhe ndodhi ajo që është njoftuar për të gjithë. Rusia është në momentet që flasim duke hyrë, duke pushtuar, e rrethuar nga të katër anët, duke e pushtuar Ukrainën. Duke e ka rrethuar tani atë nga të katër anët, po merr pika strategjike, duke t'i ka marrë Çernobilin, ka për pikët për të marrë një port shumë të rëndësishëm, në cilën lëvizet edhe mëtej, sipas informacioneve që unë ndoqja në momentet e fundit, që vinin nga njozet. Ndërkohë tani, çfarë do të ndodhë? A do të vijojë Rusia ofensivën për të marrë kryesisht Ukrainën? A do ndalet tek Ukraina, apo do të vijoj mëtej? Cilat do t'jenë me rëndësishme nga të gjitha, janë, mund t'jenë, pasojat për rajonin ton. Ka dhe paralajmërime për pasojat për rajonin ton. Një i dërguar i rëndësishëm, ishte 2-3 ditë më parë në Beograd, edhe gjithashtu një sajes, ose një moment i sajuar, për Ballkanin, ku mercenar, kështë pretendime që mercenar nga Ballkani, Shqipëria, Kosova dhe Bosnia, ishin nisur drejt mbrojtjes Ukrainës. A janë Shqipëria dhe Kosova të rezikuara? Për të gjitha këto që pyetje që shtruam, do të flasim pjesën e partë të këtij emisioni dhe unë do të kem zotin Enver Hoxhaj, profesor faleminderit që ju vrapuat për të ardhur me mua në mbrëmjen e sotme. Faleminderit për ftesën. Ish ministri jashtëm i Kosovës, një ekspert i rëndësishëm i geopolitikës, Gens Polo ish ministri arsimit dhe shkencës, ish zëvendës kryeministër dhe një njohës i mirë i geopolitikës. Polo, faleminderit. Mentor Kikia, gazetar në MSN TV, i cili do të ndihmojnë mua gjatë kësaj pjese. Gjithashtu do tjetë është në metrat e fundit, po për shkak profesore dhe të problematika që ne kemi me trafikun, është Mimi Kodheli, që ish ministri mbrojtjes dhe aktualisht zëvendës presidenti i Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Pra, NATO-a që po del çdo moment tani për profesor për të folur për po vetëm në rolin ton, se dhe NATO-a rolin ton po bën. Ka një zëvendës presidente që është në Shqipëri dhe është zonja Mimi Kodheli, e cila do të jetë mbrëmjen e sotme me mua. Nëse ka ardhur zonja Kodheli, mund ndihmoni që ajo të thëj, pa problem. Pra, për pas e të flasim konkretisht për agresionin rusë në Ukrajina, mundet të spjegoni, do shta, profesor, ju mund të më spjegoni me qartë për shikuesin shqiptarë dhe njerë, përse ka nisur këj konflikt, sa i vjetër është ai, telegrafishtë, dhe cili është problemi i Rusisë? Ajo se çfarë po ndodh në Ukrainë ka një dimension të jashtëm i cili është kryekput gjeopolitik. Dhe dimensioni gjeopolitik është çfarë kem pa sot dhe çfarë kem pa në 3 muajt e fundit. Është një politikë të cilën Putini e ka ndjekë si një politikë të objektivave të pakufizuara për më shumë se 15 vite. Mua me kujtohet, kur ne në shkurt të 2008-ës e kem shpallë pavarësinë e Kosovës, në verën e 2008-ës ka pas pashtu një agresion rus në Gjorgji. Dhe kja që farë pëndohë sot në Ukrajinë, është vëdhëm në përmasa më madhe, po ka një kontinuitet. Mandej, aneksimi i Krimes, ka qenë pashtu pushtim klasik dhe garbitje një teritorit të një vendit fqinë.
Mirë po, kjo se çfarë ka ndodhë sot, mendoj që është dita kur është fundi i iluzionit që do thotë paqja në Evropë do tjetë prehershme, që lufta në Evropë i takon historisë, se ne imi rritë në këto vlera, sidomos, edhe në Balkanë 30 vitet e fundit, dhe pa dyshim që është një përpjekje e Putinit për të vizatuar kufit e rritë e Evropës në raport me perëndimin, përmes marshimit të tankeve dhe përmes hedhjes raketave aty ku kanë mund të hidhen, deri me tash. Po kjo është vetëm dimensioni i jashtëm i një ambicie perandorake, imperialiste për të pushtu një territor. Dhe natyrisht narrativa, rrëfimi i Putinit ka qenë i njohur për secilin i cili ka ndjek zhvillimet në këto 15 vitet e fundit, se ai ka bërë publik gjërat e tilla dhe çfarë ka ndodhur sot, duke që ka pas në kokë një kohë të gjatë. Ky është dimensioni i jashtëm. Dimensioni i brendshëm është që në Ukrainë në vitin 2014 ka pas një ndryshim të qeverisë, e cila ka qenë deri atëherë një qeveri pro-ruse, me një qeveri pro-evropiane, pro-perendimore. Neve na kujtohen ato protestat në sheshin Majdan, mbështetjen franceze, mbështetjen gjermane, mbështetjen polake. Unë kam qenë ministër jashtëm dhe ne kemi lexuar në detaje se çfarë ndodhet atë botë në Ukrainë. Arritjen dhe përpjekjen që Ukrainët të kthehen nga perëndimi dhe reagimin në atë kohë të Putinit me aneksimin e Krimes, dhe një proces i cili ka bërë përpjekje përmes dy marrëveshjeve, Minski 1 dhe Minski 2, që ta stabilizoj situatën, që të merë pushteti qëndrori Kjevjet në kontrol të dy territoret e cilat tash e kanë veçpallë vetën si zona sovrane, dhe mandej një paqartësi e mbrëmshme politike, e cila pasoj me largimin e Poroshenkos, i cili ishte president, po, dështimin e kësaj marveshje që të zbatohet, por një marveshje në funditës e cila ka qenë edhe paqartë, komplet teksti marveshje si ka dikun një 900 fjalë. Flitet për atë që për shembull do duhet të ndryshohet kushtetuta dhe të bartët autoritetit qëndror nga Kjevit të këto zona, po kjo nuk ka ndodhë. Flitet që të organizohen zgjedhje lokale, por nuk di se kush do duhet të zgjidhe dhe kush do duhet të votonte. Po flasim për dy krainat me shumicë. Po flitet për një armpushim, po armpushimi nuk ka një dimension të qartë politik se çfarë të ndodh mas armpushimit. Dhe do të thotë kjo ambicia e Putinit e jashtme për të, në fakt për të pushtuar territorin e Ukrainës, zbashku me jo stabilitetin e mbrëmshëm, dhe me një naivitet të Evropës, se mënyra se si Evropa veçanërisht do të sjellë madhe duke profesor po cilën do të ndalojmë situatës, ka sjellë një situatë ku ne për herë të parë, siç thatë ju edhe në hyrje, pas 8 dekadash, realisht i rikthyen një brendi i cili është në fund të ditës rendi i xhungullës, ky është ligji i xhungullës, ky s'ka të bëjë më me rend ndërkombëtar evropian të cilën e kemi pasur deri më tash. Është shtuar në turizën tonë, në zonja Kodheli, faleminderit që jeni me mua në mbrëmjen e sotme. Theksova në fillim, ish ministri i mbrojtjes dhe zëns presidenti i Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Tani, unë kam një pyetje fare të hapur gazetarët këtë natyrë kanë. Ju e kryeni këtë detyrë prej sa kohësh? Prej, po thuaj se 2 vjetësh. Dhe do të vijoni dhe më tej. Besoj që po. Tani, po të rizgjidhem. Duket sikur sekretari i NATO-s, autoritetet e NATO-s dhe të gjithë dukeshin si ne, si gazetar. Deri tani duket perëndimi, duket mjaft i dobët përballë një njeriu, përballë një vepre që shumë të njohur. Ju e keni këtë përshtypje apo jo? Jo, në fakt jo, nuk e ndaj këtë opinion me ju. Unë vim nga një udhtim që bëra në Bruxelles. Jo me larkë se mbrëm, madje, po thuaj se në të gdhirë sot në mëgjes jam këthyër, edhe kemi pasur një, letë themi, disa mbledhje të vështira, por dhe të gjata, njërë për cilave ka qenë pikërisht mbledhja në NAK me sekretarin e përgjithshëm Stoltenberg lidhur me situatën.
Dhe mund të them që shërbimet e inteligjencës NATO kanë qenë shumë të sakta në parashikimet që kanë bërë, në informacionet që kanë pasur, në qasjen e Rusisë ndaj kësaj gjëje, se dhe sigurisht ndaj angazhimit totalisht serios për Rusisë, angazhimit ushtarak dhe as pak serios të angazhimit Rusisë kur flitet për diplomacinë. Shqetësimi ndihej, ishte i pranishëm dhe për shkak të informacioneve siç u thash, po nga ana tjetër besoj që ju të gjithë, po dhe publiku, duhet të di që për të gjithë informacionit mbas edhe të munguar, që kufit lindor të NATO-s, pra jo kufit lindor të Europës me Rusinë, po kufit lindor të NATO-s, janë kufit përforcuar në trupa, toksore, janë kufit përforcuar në vëzhgim ajror, janë kufit të përforcuar në vëzhgim detar, e kështu me radhë. Pra, nuk ka asnjë gjasë që të ketë një mospërgjigje serioze të fort ndaj një mundësie eminente për të cekur një kufi NATO. Tani, okay. Më falë, për të futur dhe zotin Polo, një minutë. Ju po thoni që NATO është angazhuar seriozisht për të mbrojtur veten, më spari pa tjetër. Por, ndërkohë, le të themi, la në mëshirë të fatit, apo në mëshirë të Rusisë, një vend të cilin duam apo s'duam për të qenë realist, e futi në këtë aventurë. Mund të bëj një koment për këtë që thoni ju. Dhe jo vetëm kaq, po përpjekja më pastajme, jo për të shuar më tej, e perëndimit, është një llogari, si thua, një meskinitet. Gjermania, për shembull, është, ka vetëm fjalë. Zotëri Akibi, unë nuk do ta quaj meskinitet dhe më lejoni shumë shkurt nëse jo, sigurisht, nëse më lejoni të futim dhe zotin Polon në bisedë. Patjetër, po, unë mbaroj me okay, okay, okay. Sepse informacioni është shumë i madh dhe duhet të ta koncentroj në mënyrë që edhe ti transparent dhe ti të për publikun i qartë, po sigurisht më edhe përgjigjet ato pyetjet që ju bëni. Atëherë, ka pasur një leksion që duhet ishte një, e thënë anglisht random lesson learned në 2008 me Gjorgjinë. Gjorgjia është një partner shumë i rëndësishëm NATO, ka një rekord Gjorgjia që ka të rënë në 20 vitet e misioneve NATO në Afganistan për frymë më shumë se çdo vend tjetër i NATO-s, pra ka pasur një angazhim serios të jashtëzakonshëm dhe një forcë armatosur shumë të përgatitur, ndërkohë është shtyrë që na aso kohë që ishte shumë pranë antarësimit dhe me ndërhyrjen ruse që u bë në Abkasi dhe në Oseti, ky ishte leksioni i parë që ju me vendet që duan të antarësohen NATO nuk mund të më vini pranë ose kaq pranë. Mbas 2014-s, pra mbas aneksimit të Krimes, Zoti Hoxha e mban më të mirë, se ka qenë ministri jashtëm, kam qenë ministri mbrojtje aso kohë, të gjitha diskutimet që janë bërë në ato tryeza. Dhe që nga i moment, u fillua një raport i drejt për drejt midis NATO-s dhe Ukrainës për rritjet kapaciteteve, ndikim ose le të themi investimet të NATO-s në cyber defense apo në trajnime, në armatime, në suport të Ukrainës të gjitha mënyrave për rritje të kapaciteteve të tyre. Pse? Sepse Ukraina, duke mos qenë një vend i NATO, sigurisht një vend i rrezikuar për shkak të kufive të saj lindore me Rusinë, por ndërkohë Ukraina kishte aspirata të mirëfillit të evidente për të hyrë në NATO dhe në BE. Pra, Ukraina e 2014-s nuk është dhe s'mund të jetë Ukraina e sot për sa i përket kapaciteteve ushtarake. Krahasohen apo jo me kapacitetet e Rusisë, ky është një diskutim tjetër. Po flasim përgjithsisht për stër kapacitetet e perëndimit. Nuk është lënë në mëshirë të fatit dhe nga ana tjetër, duke mos qenë në NATO. Po flasim për kapacitetet e stërmëllat perëndimit, jo vetë kapacitetet për të ndërtyrë. Po për shembull, dhe ku është për Gjermaninë? Gjermania ka 150 milion euro. Nuk kryen asnjë akt fare të vogël. Fare të vogël, se do humb nga ekonomia e vetë, bllokimin e swifteve të bankave, që mund ta shkatërronte Rusinë. Flasim për NATO-n dhe për artikullin. Jo, po jo vetëm për NATO-n, po për perëndimin përgjithësisht, se NATO e perëndimit është. Do me thënë, okej, ta futim dhe Polon. NATO dhe perëndimi kanë pak diferencë. Jo, bashkë janë ato. Instrument luftë ushtarak i... Kanë pak diferencë.
Kanë profesor diferencë? Kanë pak diferencë. Unë do thoja që për Evropën, për rendimin, gjithë botën demokratike dhe gjithë globin, është një zgjim në një realitet hidhur kjo që ndodhi sot. Ishte i paralajmëruar, ashtu siç po e bisedojmë, por për shkak të arsyeve të ndryshme, për shkak të vetkënaqësisë, për shkak të naivitetit, për shkak të plogështisë, po ta rëndojmë fjalorin, Evropa dhe Shtetet e Bashkuara nuk kanë reaguar me vendosmëri. Mos reagimi, shikimi si jo i dobët, po si pa interesuar për të mbrojtur partneret, jo aleatët, e nenit 5, po partneret, qoj krahas zhvillimeve tjera, qoj në agresivitetin e rritur të Rusis, të udhëhequr nga Putini, me një kurs revizionist, i justifikuar apo jo mund të diskutojmë veçan, por që bie në kundërshtim me çdo norm të një rendi ndërkombëtar civilizuar, për cilën është rënë dakord edhe nga ana e Rusis, në vitin 90, në vitin 91, në vitin 1994, kam qenë personalisht i pranishëm si antar i delegacionit Shqipërisë në Budapest, në samitin e KSBE-s që u shëndrua në OSBE, ku Ukraina, presidenti Ukrainas, Kravçuk, presidenti Jelcin i Rusis, në shkroj bashkë me kryeministin Major të Britanisë Madhe dhe presidentin Clinton të SBA-s, marrëveshjen si pas të cilave çfarë kishte raketa bërthamore sovjetike, Ukraina ja jep të Rusis, që i trashgonte ato, si fuqi bërthamore vetë me gjithë ishte, kishte një logik jo, dhe Rusia firmosi u angazhua që do respektonte sovranitetin, integritetin territorial dhe pavarësinë e Ukrainës. Pra kjo është në kohën... Pra kam qenë bashkë me, e kërësonte presidenti Berisha, për kemi qenë aty në këtë summit, dhe në fringe, dhe më thënë, në skaj të summitit, u nëshkrua dhe që një arritje madhe. Në qovë se marveshit nuk respektohen, nuk ka rendë ndërkomtar. Kjo që ndodhi sot, kulmon shkeljen e rendit ndërkomtar nga një Rusia revanshiste, u dhequr nga presidenti Putin, i cili këto pikpamjet vete i ka bërë qarta, mirë po dhe ju krijua mundësia, nuk u konfrontua në masën dhe në kohën dhe në masën e dur, dhe sot kemi një, po e thonë të tërë sot, kemi një epok të re, fatkeqe të konfrontimit, të kthimit në konfrontimin e fuqive të mëdha, të rivalitetit të fuqive të mëdha, të sferave të influencës dhe që duhet thënë e para me shumë gjakderdhje në Ukrainë. Shpresoj që të jetë një moment pra i zgjim në një realitet të hidhur e tragjik, po dhe një ndërgjegjësim që duhet shikojmë nga vetja për të parë, po flas përgjithësi nga vetja vetëm nga Shqipëria dhe Kosova, po të tërë për të rishikuar politikat e sigurimit, buxhetet tona dhe një qasje më të prerë për imponimin, jo respektimin, për imponimin e këtyre normave. Përse nuk funksionua në fare shkurt për pjekje diplomatike? Do më thënë, shpesh, do më thënë shumë kush, shumë nga analistët, shumë nga ekspertët, në nënvizuan që ndoshta nuk do shkohet e lufta. Do më thënë, kishë një, ju duke si një lojë, Po përse, duke të sikur kishe edhe për pjekje të jeshme diplomatike, shkore vazhdimisht e Macronit, takimet e Franca mori përsi për shumë gjera, dhe në fund të doli zero. Ja, mendoj atë pjesën, zotë Irakipi, që e thati ju në fillim që NATO-ja ma shumë e ka ba punën e medjave se sa punën e saj, duke që aja ka qenë pjesë e menduar mirë, se ku ka ndodhë aneksimi Krimes, dhe mimi të kujtohet, në atë kohë, ka pas një reagim të ngadalshëm të perëndimit në raport edhe me sanksionet ekonomike që janë marrë. Pushtimi ka ndodhur dikun në mars, sanksionet ekonomike janë marrë dikun gjatë verës, edhe Republika Kosovës dikun i ka vendosë bledhet qeverisë në shtator. Ndërsa, përpjekja e presidentit Amerikan Joe Biden, përpjekja e Gjermanëve, e Francezve dhe veçanarisht dhe Britanikve, ka qenë që para prakisht të bindin opinionin botëror, publik, jo vetëm përëndimor, po dhe jashtë përëndimor, që lufta është e pashmangshme. Për mu, datë dhe pikë these ka qenë vizita e shefit CIA në javën e partë të nëntorit në Moskë. Se zakonisht, kur i për cilë zhvendimin ndërkombëtare, dhe është një vizitë të tilë që ndodhë në Moskë, e kisha përshtypjen që qenë atë kohë, Amerikanët e kanë ditë se qëfar mund të ndodhë në Ukrajinë, dhe
do thot vendosmëria aty ne ka qenë fillimisht ta informojnë opinionin publik. Së dyti, Ukraina ka kërku zyrtarisht prej shtetet përëndimore armë. Kjo ka qenë kërkesa parë. Dhe armë t'ja ndërgu, edhe nga shtetet bashkurat e Amerikës, edhe nga Britanikët, jo nga Gjermanët. Gjermanët jo, sigurisht. Po, nga Francezët. Së dyti, ka kërku mbështetje politike dhe diplomatike, gjë që ka ndodhë. Ka kërku mbështetje ekonomike, nëse Gjermanët kanë ndërgu mbështetje ushtarake, mbështetja ekonomike, Gjermane ka qenë e mirëfillt. Dhe kanë kërku sankcione. Dhe sankcione që janë marrë në këto 48 orët e fundit, ku Rusia shkputet komplet prej tregjeve financiare perëndimore, deri tek banka, deri tek individet. Se shpërkjo e bankave, profesor? O shkandodh. Shumë vendet rëndësishme mendojnë që jo. O shkandodh. Edhe sot, edhe para se të hymë studio, edhe para se të hymë studio, do të një gjë e tilë ndote. Po atë dilemen që ju ngritni, dhe që është, mendoj që është e drejt, atë dilemen që unë kam po ashtu edhe në zemrë dhe në mendje, pse s'mundet përëndimit bëjë dhe më shumë, që vërtet të parandaloj, do duhet ta shohim realitetin në teren. NATO-ja është e vendosur për të mbrojt çdo centimetër të territorit të saj, po në deklaratën që urshua sot, në paragrafin e fundit, thuhet që qëndrimi jon është preventiv, është proporcional dhe deeskalus, që të mos të eskalon situata, dhe fjalia fundit ishte që ne jemi të përkushtuar nda artikullit 5 në mënyrë të hekur, nëse ndodhë që shkilet teritori i NATO, sa të herë mund të vje dhe të një batëfaqimi duke mbetur pikërisht të artikulli 5. Po të vendosim e një kontekst pakës ma gjërë, është një shkrimi i famshëm i Kissingerit i shtatorit të 2014-ës në Washington Post. Ai në tre paragrafa e përshkruan këtë se çfarë po ndodh dhe çfarë ka ndodhur, në tri fjalim e përshkruan këtë se çfarë po ndodh dhe ka ndodhur viteve të fundit. Ai thotë që Ukraina do duhet ta zhvillon një politikë të jashtme pothuajse sikur të ishte Finlanda. Me territor, me numër të banorëve, po të ketë një politikë të neutralitetit në raport me NATO, gjë që Ukraina ka në kushtetut. Pra, ideja që duhet që ndronë dhe neutrale, ju mendoni që mund të shmangte... Kjo është mendimi Kissingerit, po. Kjo është mendimi, po. Së dyti thot që Ukraina do duhet të bashkëpunonte ngusht me perëndimin, me Evropën, gjdo fush. Dhe se treti, shteti nuk duhet kishte qasje armitësore në raport me Rusinë. Këta e në të tre parametra se si ajtë me donëte që do thot do të mund të deskalohet një luftë të mundshme, se gjdo kush këta mendjet strategjike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë marrë me analize se mund të ndodhë ndë herën të një luftë të mundshme në Evropë, do shta kanë pas vitin 2030, do shta kanë pas vitin 2045, po gjdo libre që është bëtu viteve të fundit, qoftë e lexuesve të thjeshtë, për shembull Brzezinski, dhe të tjerë, kanë paraqitur një luftë të mundshme, me që është ditë që Rusia vërtet të bënë përpjekje që ta rikthen historinë e bashkimit sovjetik, dhe në këto 15 vite, 20 vite të fundit, ka pas 3-4 rëfime ruse që kjo ndodhë. Për shembull, një rëfim rusë është që dikun Jelcini pas ka dërguar letër në vitin 1993 Bill Clinton, dhe i thotë Bill Clinton që kur ka ndodhë bashkimi i Gjermanisë vitin 1990, në atë marveshën 2+4, kemi ra i di që mos të zhërohet NATO e drejt lindjes. James Baker thotë që kjo nuk ka qenë e vërtet, Genscher thotë që nuk ka qenë e vërtet, por ruset kanë pretendu në një gjë të tilë. Së dyti, unë kam qenë vetë në konferencën e Minihu që më bajtë javën e kaluar, 2007, a fjalimi famë shumë i Putinit, ku thotë që bota është në monopolin e Amerikanëve. Dhe se treti në 3-4 vitet të fundit, ka pas shkrime dhe personale nga Putini, dhe ka pas deklarata publike që nuk ekziston shteti Ukrajinës, që është një kombi shpikur, që është një shtet i shpikur nga bolsheviket, që është një shtet i cili është i njëjt me ruset. Të gjitha këto, adim se po i thamë, se të gjitha këto ne kemë dëgjuar para 30 vjetë në Jugoslavi nga Miloševiqi. Dhe e se që fa përndodhë sot në Ukrajinë,
Për mua është barabart me asë që ka ndodhë në Qekoslovaki me 1938-ën, me Hitlerin, dhe që ka ndodhë në Kosovë me Miloševićin e vitin 1989. O shpallje e luftës, vetëm nuk e dim se sa gjatë mund, sa malë mund tjetë kjo luft dhe ku mund të ndalet. A do ndalet vetëm në... Ideja është që a do ndalet Putini në Ukrajinë apo më tej? Nëse mund të shtoj diçka, sekretari i përgjithshëm i Komeve të Bashkuara Guterres, para dy ditësh mbase, ka thënë që diplomacia që të funksionojë duhet që të përdoret dhe jo të shpërfillet. Pra, flitet shumë në emër të diplomacisë, po ndërkohë në qoftë që realisht nuk përdoret, nuk ka as rezultate. Dhe bie dakord me Enverin kur thotë është tentuar që nga presidenti Biden, po të gjithë presidentët e vendeve të mëdha, të paktën më shumë të ata që janë pjesë e peshqes së famshme të Këshillit të Sigurimit, franceza, britanik, të mund të nxjerrin diçka nga kontaktet e drejtë për drejta, apo jo pse jo dhe me të tërthorta dhe me njerëz të tjerë me Putinin. Ajo që unë mund të them dhe që ishte pjesë e diskutimeve këtë herë në Bruxelles, ishte fakti që Putini është një njeri izoluar për çdo ditë dhe më tepër, komunikon me shumë pak njerëz, pra nuk lë mundësi, nuk lë kanale komunikimi me botën përtej botës ruse, dhe për batutat, a thoshin madje ata pak njerëz që janë pranë ti, jo domosdoshmërisht janë ministri punëve të jashtme, ministri mbrojtjes apo ministri shërbimeve. Pra një enigme madhe rreth mënyrës se si po funksionon ky one show man. Nesër, kjo nuk ka shumë rëndësi tash, fakti është që Putini me këtë natyrën që ka, sot është kërcënuesi më i madh i kanalet e komunikimit, kanë qenë edhe në momentet më të errëta të historisë mbarbotërore, kështu që kanalet e komunikimit kanë gjithmonë. Kisha një pyetje për ju të dy. Jo, e sigurt është që Europa e nesërme nuk do t'jetë më ajo që ka qënë para. Pjesa ma rëndësishme është që ka një humnerë të malë ideologjike dhe mes neve se si e kuptojmë këtë studio, asë që farë mendojnë rusët, atë janë mrapa Karpateve. A dushim. Po, parametrat e të mendumit tonë... Mendojnë në profesor dhe populli rusë. Jo, parametrat e të mendumit tonë, së do mos mendumit tonë në këto 30 vitet e fundit, evropiane për demokracinë, për sëndim të ligjit, për opinion publik, gjitha këto nuk vlejnë në një Rusi. Dhe thotë, unë se si e shoh si një intelektual Putinin, është i barabart me demonet e tjerë të cilët kanë egzistuar në histori, të cilët Evropën cilën e çmojmë, a e shoh si një shtëpi prej kartoni. Dhe intuita ti është intuita një të shmendurit, dhe të shmendurit e tilë kanë egzistuar në historinë evropiane dhe balkanike. Ne kemi pas fatin që parimi thotë të shmendurit hapi rrugë, por nëse i hap rrugë, ja ku jemi. Megjithatë, unë kisha një pyetje nëse më lejoni. Pas Gjeorgjisë, Rusia ishte publikisht e vendosur që të mos toleroj më në ardhjen e NATO-s në kufi të saj. Dhe për këtë ishin të qartë të gjithë. Ju cituat Kissingerin atë rekomandim të famshëm që Ukraina të qëndron të natalloj neutraliteti për të mbjetuar me një përbindërsh i betuar për të mos e lënë të bjerë në duart e NATO-s. Në fakt, në 2014-ën, Ukraina u fut në një aventur demokratizimi dhe pro-perëndimorizimi me sponsorizimin e perëndimit dhe të Shtetet Bashkuara. Bien dakord gjithë, apo jo? Që është problemi? Dhe, u fut në këtë aventur për të bashkuar BE-s NATO-s e kështu me radhë, të bindur të gjithë që Moska ishte vendosur për të mos lejuar më afrimin e NATO-s. Dhe pati jo thjesht një plogështi, por pati një neglizhencë. Dhe kur thash pak më parë që u la në mëshirë të fatit, realisht vendimi apo deklarata e parë erdhi nga Shtetet e Bashkuara kur Putin deklaroi në televizionin publik se njeh pavarësinë e dy republikave popullore. Reagimi i parë i shtëpisë bardhë ishte nuk do lejojmë investitorë amerikanë të shkojnë këtu dy republikat popullore. Ose për përjashtimi i Champions League-s. Një tjetër gjë. Po kemi parasysh fushatën agresive të PR-it që u bë në PK.
fillesat e luftës në Irak. U parapri nga një fushat e ethshme për të bindur tër botën që Iraku duhej pushtuar. Jemi gjithë bindur në atë fushat të madhe propagandistike që u bë. Në rastin e Rusisë, folën vetëm kur tanket ishin instaluar dhe kishin rrethuar Ukrainën në tërësi. Dhe sot Europa u gjend me shpresën që kjo do jetë bomba e fundit, me shpresën që kjo do të jetë sërish e fundit, dhe ajo që mbetet tani është, çfarë mund dhe duhet të bëjë NATO për të shpëtuar një vend, nuk mjafton vetëm të çosh armë, sepse sa do armë të çosh, Ukraina nuk arrin dot kapacitetet ushtarake as një të pestës së Rusisë, dhe këtë e din të gjithë. A mos vallë përpjekjet e NATO-s për të deportuar deri në portat e Rusisë mund ta çojë në një humbje fataliste edhe të autoritetit ndërkombëtar me një kapitullim të plot të aleatit të ri, të cilin e futën thash në një aventurë. Dy përgjigje shumë shkurtë mund të jap? Po patjetër, aleatit që nuk e bën dot aleatë, kupton se ai do të futën dot. Përgjigjet për çfarë thoni ju për mua janë e drejta e çdo kombi për të vendosur nëse do të ndjeki rrugën e vet për të qenë antar i NATO-s ose për të mos qenë antar i NATO-s, është një drejtë legjitime çdo kombi të pavarur. Padyshim, por do të jemi realist Suedia me geopolitikën. Prandaj Suedia dhe Finlanda kanë vendosur në dëshirën e tyre të plot për të mos qenë vend antar i NATO-s, i kanë të gjitha kushtet të plotësuara për të qenë të tilla. Ja, mentori duke thënë, më fal. Po rishikojnë së fundi. Është duke thënë një gjë fare me deri në duke thënë që nuk është Ukrainën e troqi vet NATO dhe perëndimi në këtë fush betej. E qik më ndryshe historia, se më thënë, okay, sepse... Ani një kom që tërheqet në... Po, pa tjetër, sepse të tërheq, të tërheqin vlerat perëndimore, të tërheq, të tërheq ekonomia e tregut që duhet zhvilluar, të tërheq fakti që duhet të rish në një sistem... Por duke ditur një rrethana... Që ke qenë më përpara, pra është bëhet atraktive vetvetiu, siç na ka tërhequr dhe ne, dhe siç ka tërhequr çdo kom tjetër, çdo vend tjetër që e ka vuajtur, që e ka vuajtur diktaturë. Po po, Ukraina ka vektor të ndryshëm. Patjetër. Ukraina e para 2014-s donte të nënshkruante marrëveshjen e bashkëpunimit me Bashkimin Evropian. Ishin gati, ishin parafuar të gjitha faqet. Presidenti asaj kohe u vundën presion nga Moska, nga presidenti Putin, për të anulluar firmën me Brukselin dhe për të orientuar nga bashkimi doganor, i cili evoluoi në zonën ekonomike euroaziatike. Dhe kur i vajti, ishte Merkeli, ishte François Hollande, mos gaboj, e tha që nuk e firmos, që një surprizë e hidhur për të. Pastaj në fill, pas e ndodhi Mejdani, popullësia u ndjeje të rrethuar, që një lëvizje demokratike, një revolucion me ngjyrë si që njën tani, dhe ai president e pa vetën braktisur dhe nga aparati sigurisë dhe Janukovic i quajmë duket dhe u arratis në Rusi. Putini e pasi kuda e pasi si grushteti kundër tij. Dhe zuri Krimen me ushtar pa shenja dhe zuri edhe Donbasin po me milicit lokale. Ky që reagimi i tij. Ktu nuk kemi të bëjmë me orientime me dëshira për demokraci apo atashime ndaj një bloku për vlerat. Këtu kemi bëjmë me geopolitik të pasër dhe me raport e forcash. Për fat keq, këtu duhet ishte një zgjim tjetër i Evropës. Pra ishte zilja e dytë mbas Gjergjis. Gjergjis e 2010, këtu jemi 6 vjetë më vonë, 2014. Ndodhi kjo, reagimi ishte i mekët, u tha këtu që sankcionet erdhen me vones, sepse unë në vlefsua. Duhet duhem pranuar të gjëra, kjo nuk është përgjithë e Shqipërisë, kjo është një analizë. Analizë e kse, do me thëmë, dhe tani zgjohemi shumë një realitet shumë të hidhur, në qovë se unë nuk jam dhe, do me thënë, unë e di jam dhe akord me kolegët që thonë që pati mbështeti financiare, si do mos nga Gjermania, po nga BE-ja, do me nga gjithë BE-ja dhe Gjermania më shumë brenda BE-s, dhe nga Shtetet Bashkuara në i farmase më të vogël, pati dhe armatime. Po jo aqë sa që, jo armatim modern, letal, dhe ke prurës, sa që kosto e një ushtrie invazore, të ishte aqë e lartë sa që a i që do e urdronte në këtë rast Putinin në Kremlin, ta mendon të dy herë ose tre herë. Vetëm dhe këtu u shikoj edhe një problem, jo se Shqipëria ka një rol për të ndodhur, por për të luajtur të madh për të ndryshuar situatën, por janë lutjet e vazhdueshme të qeverisë ukrainase që na dërgoni armë. Dhe Amerika autorizoi armët që kishte dhënë ose i shitur vendeve baltike dhe ata janë nisën me avion transportues ukrainës.
Shqipëria mund të qonte në kohën e luftës Kosovës, quam Kalashnikov, disa prej tyre spononin dhe mirë. Por sot që janë ndruar armatimet, mund të ishte një kontribut simbolik për Shqipërinë në favor të suverenitetit e lirisë Ukrainës. Nuk do ndryshonte kjo situatë. Po kërkuan ndihmë ata. Por ata sot eksaj ditë duket oil. Jo, jo, unë i shikoj ministrin e jashtëm sot eksaj ditë në Twitter që kërkon një lek antiplum. Kërkon një lek, Shqipëria imediatisht nuk kërcënohet. Nëse Shqipëria do çonte 200 copë, do bënte i gjest. Atere, dhe do ishte i gjestë për si dhjetë, këtu e shosim manësi. Por ama unë e shikur në kuadrin atere, e... Jo, zonja Kodheli thot që e ka bërë. E ka bërë. Shumë mirë, nuk e... Shfar ka dërguar? Dësoj se kamë sekretë. Jo, po nuk e sekretë, aty i qënë sekretë Gjermania 50 e rashtë. Informacioni është i klasifikuar, Shqipëria ka kontribuar në mënyrë të konsiderushme. Pra Shqipëria ka kontribuar në mënyrë të konsiderushme. Ligjë, çka duhet... Simbolik nuk ka në këtë mes. Po, çka duhet ta kemë parasysh është që deshëm apo nuk deshëm, ne kemi jetuar edhe vetë personalisht në këto 30 vite në një botë, ku kemi menduar që mënyra më e mirë me evitu luftën është paqja. Mënyra më e mirë me evitu luftën është paqja. Ky është realiteti postmodern evropian, në cilin jeton Evropa, në cilin jetojmë edhe ne në Ballkan, vetëm nëse e sheh shpenzimet apo investimet në shtetin financiar që ka NATO, 80% e buxhetit të NATO-s është nga shtete jashtë evropiane. 80% e buxhetit të NATO-s është nga shtetet jashtë evropiane. Amerikane. Kjo, amerikane, sigurisht, kanadeze, turke... Ishte dhe sheri vazhdushmi Trumpit për këtë problem. 72% është shumë. A i përgjithë të më shumë se tjera. Dhe kjo e spjegon mënyrën se si evropianët në këto 7 vitet e fundit e kanë pa dhe luftën edhe paqen. Mandej debati cili ka qenë mbrana Evropës në këto 10 vitet e fundit, tani, që ka vdek truri i NATO, si ku se tha Macroni, që duhet ketë autonomi, që duhet ketë ushtri evropiane, që duhet ketë autonomi strategjike Evropës në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjitha këto janë gjërat cilat i ka përdorë Putini. Për te i kësaj, do të thotë që të ndonë përëndimin, që të ndonë Evropën prej përëndimit. Për te i kësaj, gjdo herë kur ka pas zgjedhje në Evropë, partitë vogla, partitë mëdha, kanë qenë të financuar nga Putini, media kanë qenë të financuar nga Putini, institute kanë qenë të financuar nga Putini, NGO kanë qenë të financuar nga Putini. Dhe i tërë ky pejsazh i cili ka funksionuar në Evropë, realisht ja ka hup fuqin Evropës që të projektoj politike. Dhe sot, mjerisht, po mos të ishin Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me dosmëri amerikane dhe britanike, reagimi par i gjermanëve ishte qesharak, dërgojnë 5.000 helmeta në Ukrainë, ishte qesharak. Ka pas një arsye. Reagimi... Dhe pa të arsye kanë përdorur, zënjë Kodheli, ka kohje përdorin të arsye në luftën dytë botërore, ku kishin të gjitha, ku kishin të gjitha perëndimi, kanë një arsye, kanë gazin, kanë marrëdhënie. Pyetja ime këtu, Rusia e ka veçuar Gjermaninë, kur të gjithë kishin interesat e veta dhe kjo është mos bërë më shumë se sa kaq, do ishte mirë ta kishin lënë të ishte një Finland. Po pra, ishte ose futin luftë që vjetë që ato ndodhë. Unë besoj që shumë e thjeshtë sot të flasim të farë. Dhe tjetra që duhet të kuptojnë. Ka njëherë në politikë që jashtë me gjoja më rëzishme është e që ka nuk thuhet. E që ka thuhet. Ka pas një dakordim me antrasimin e këtyre shteteve në NATO dhe në Bashkimin Evropian, që një farëfor me ajo pjesë Evropës lindore, dhe në Balkan, është jashtë limesit romak. Është edhe me Ukrajinën, edhe me Moldavinë, edhe me Gjurgjinë. Të dalim të halli ynë, zona gri. Kemi dhe kod kufizuar. Të dalim të halli ynë, që është një halli madhë. Zonja Kodheli, këtu do diskutojmë pak për këto problematika, dhe ju, Kodheli, më ka kërkuar lej për një angazhim të rëndësishëm që ka e ofëm. Dhe nuk do tjetë dhe në fund me ne. Dhe me një pas largimit të zonjës Kodheli, do të përpiqet regjia të më ndihmoj edhe me një lidhje që duhet vi nga Austria, besoj, me Veton Surojnë, që do të kemi, da kemi më pas, një lidhje të direkte. Pra, tani, të dalim të halë ynë. Ne jemi vëndin NATO-s, dhe, si që tha edhe Stoltenberg, nëse sulmohet një vëndin NATO-s, do të meretë si sulmi të gjithë, ndaj të gjithë. Ne kemi dhe një bazë amerikane, këtë oveja.
Do ta kemi, po. Ka filluar, ka filluar. Po, a i ta quen? Bazë logistike. I shmenduri si që, u përmendëm në fillim, këtë ta quen që ti i ke një bazë të NATO. Jo, kemi frikë, kemi që i kemi. Tani, jemi okej me gjithë që ne mbrojmi nga NATO. Po Kosova, kush e garanton mbrojtjen e Kosovës? Se kemi dy probleme, në më thënë, kemi problem që... Ne nuk jemi në NATO, po NATO është në Kosovë. NATO është unë do thosha po. Misioni më jetë gjatë i NATO-s KFOR. A rrezikohet që serbët të hyjnë në veri të Kosovës, nëse do të ketë një përshkallëzim të situatës. Së pari, a mund të frymëzohen serbët për veprime? A mund të hyjnë nëse po përshkallëzohet problemi? Përtej Ukrainës? Nëse Rusia është agresive, sikurse është në Evropë lindore dhe në Ukrainë, natyrisht do të jetë edhe Serbia në Ballkan. Për të asaj se çfarë mund deklaron Vučić nesër në orën 6, ka thotë që do ta mbajë një fjalim, apo çfarë deklaroi në Monako, me që Serbia është një platformë dhe zgjatje e Rusisë në shumë dimensione të saj në rajon. A mund të ketë ndonjë tensionim të situatës? Nuk e besoj, nuk e besoj për një arsye. Së pari, 6 vendet që kanë mbetë jashtë Bashkimit Evropian janë një lloj ishulli i madh i izoluar për shtetet anëtare të BE-s. Së dyti, vetëm 3 nga ato nuk janë në NATO: Kosova, Serbia dhe Bosnia. Gjithë të tjerat janë në NATO. Do të thotë një arkitekturë sigurisë e cila nuk lejon që ndonjë një përshkallëzim i kësaj se çfarë pushihet në Ukrainë. Çfarë mund të ndodhë është çfarë ka pas përpjekje të ndodhë në Malzi, kur... Sot ka pas probleme. Sot ka pas probleme në Malzi, nga një parti politike cila ka qenë në qeveri deri para një afsh. Do të mund ketë përpjekje që ndryshohet për bërja qeverive. Maqedoni, për shembull, ishte para 4-5 afsh. Vetëm partit politike shqiptare arritën atje që të arruin stabilitetin e vendit, se një parti politike që thirët Levica, që është financuar nga Rusët, dëshironte që të arzonë qeverinë e Zoran Zaevit. Ka deputetë? Sa ka deputetë? Kovacevskit. Levica. Levica. Qeverinë. Po, diçka. Ka disa deputetë? Ka disa deputetë, po. Ka levizur. Kërëministri Kovacevskit. Po, Kovacevskit është kërëministri, po. Në Malzi, para se të andrasohë i Malzi në NATO, kështë të përpjekje për puç. Do të atë skenarën që përmenin Britaniket për Ukrajinën, që përshuat rëgjimi për vësë përshit. Dhe sot në shtetë që asaj e rrëme kanë shkëtu probleme në gjithë teritorin Malzi. Dhe unë se prashtoj mundësin që parti politike në Balkan, shoqata OEC në Balkan, institutë në Balkan, grupe paramilitare në Balkan, mund bëjnë përpjekje që tjenë me agresiv. Por nuk besoj që siguria në rafshin klasik do të mund të agresivohet. Në mund të frymëzohet në një lëvizje me Republikën Srpska? Mendoj që nëse nuk mendoj që Vučić mund të lëviz atë mënyrë agresive në Bosnjë, hë për hë. Pa shumë se si do të merë dinamik në gjarët në Ukrajinë. Nëse përshkallëzohet situata në Ukrajinë, mund do që Rusia të merë ndonjë vendim në raport me Republika Srpskën. Mundodhë, por nuk e besojnë. Po, atërë, Zonja Kodeli, mundet që Putini të mbyllë problemin me të vjoj mëtej me Ukrajinën dhe të hyjë të vëndet të ka dyshime për shumëll të NATO apo të që mund të lëvizë mëtej në vëndet e tjera që janë edhe antarës që është Polonia apo... Jo, për momentin nuk besoj që ka asë një informacion. Polonia ka lëvizur sot tuk e me amendamentin 4 të vetëmbrojtës. Artikullin. Të artikullin 4. Artikullin 4. Oke, po unë besoj që praj sa jam personalisht e informuar, jo, kjo nuk shikohet si rrezik eminent për arsisht të gjithë masave. Gjithsesi, kufiri gjithse cilit prej nesh, është që nga, nuk dit ju them, që nga Alaska, po them, e deri në
në ato pyet me brioskat të Polonis, ata quen të gjithë kufi NATO, pamërsisht që nga kufit jugor të Greqis, Turqis dhe deri në Norvegji, e gjithë kjo hartë është një reagim, një vënd. Kjo quhet NATO. Për herë parë në histori ne flem qetë se jemi të sigurt. Absolutisht. Po kapacitetet tona ushtarake, zonja Kodheli. Kapacitetet e NATO-s. Atëherë ju them, shikoj çfarë ndodh me kapacitetet tona ushtarake. Ka një burden sharing, quhet, është një term i zakonshëm në të folurën e përditshme të atyre strukturave. Ndarja e ngarkesës dhe ndarja e kush bën çfarë. Ne na është kërkuar që të kemi kaq ushtarë të gatshëm, këtë batalion, këto mundësi lëvizëse, kë pa dyshim ka një, do të ketë një ndryshim base në mënyrën se si do të mund të lëviznin forcat tona të armatosura, sepse deri dje lë transportin strategjik na e kanë realizuar aleatët, sot do mundohemi ta realizojmë vetë nëse do të na kërkohet, dhe ky është për shkak të mungesës, për shkak të tensionit që vjen apo të presionit që vjen nga Rusia, po kjo është shumë sekondare, qoftë për publikun, qoftë besoj për të tryezën, këtu nuk është e rëndësishme. E rëndësishme është që ne jemi në të njëjtin nivel me cilësinë e çdo ushtari NATO. Le të tregojmë pak cinik. Për çka ne na takon të bëjmë? Ushtria e cilit s'ka asnjë avion, do ju thoni që ne jemi absolutisht, sepse po ju them që në qoftë që territori ajror shqiptar ceket, lutem F-35-ave në aviano i duhen vetëm 6 minuta për të ngritur në lartësitë qellore tonat. Dhe kjo do jetë në përjetësi? Kjo është në përjetësi. Po është me NATO në qoftë se je pasaj gjë. Duhen përjetësinë nuk e dimë. Duhen po pra po. Pra çka sa është NATO. Flas, ne nuk po sa po përfitojmë ne nga kjo aleancë për të ngritur një ushtri tonë. Ne nuk e dimë bota që jetojmë tani sa po përfitojmë ne për të ngritur një ushtri tonë. Ne po ju them, nga aviano, avion. Kalojmë te një moment tjetër. Njerëzit duhet të jenë të qetë. Duket që të vetmet pengesa që mund t'i bëjnë Vladimir Putinit nga perëndimi janë masat që kanë filluar të vendosen. Dhe tani kemi dëgjuar për shiktu dhe largimin e finales Champions League-s që unë e përmenda pa këmë për para nga Shën Petërburgu që të mos luhet atje, që është qesharake shumë, për balë në diktatori me këto për masa. Po jo mos e këshu në luftë ftohtë, i bojkotua në Olimpiadën në Mos në kone Reganit, që e gjesë politike, ti mos e është njëndër në masat e shumë të. Po, por është një sinjal politikë. Atere pyetja, zoti Polo, me që filove, cilat janë sankcionet e tira që mund godasin vërtet Putinin dhe Rusin? Do t'i shikoj, mesa po ndjekim, sankcionet janë të shkallëzuara. Sa më shumë agreson Rusia dhe Putini, aq më shumë shkallëzohen aksionet e perëndimit. Ka një sens kjo, sepse edhe për të fituar opinionin publik, për treguar që nuk është NATO e që provokoi, se ky është lejtmotivi i propagandës së Rusisë, për treguar që edhe deklaratat anonime amerikane që do sulmohet në këtë ditë, do sulmohet duke krijuar një operacion të rrerë, ishin mënyrë për të ekspozuar atë që ata me sa duket e dinin që Putini e kishe vendosur. Pra, këtu është i luftë propagandistike për të fituar mendja dhe zemrat, që është po aq e rëndësishme sa dhe lufta në terren ku derdhet gjak. Dhe në një farë mënyre, agresioni mizor, kam quajtur, e quaj prap, i Putinit dolin pa dhe besoj ishi kuptushëm. Sa janë dakord rusët me këtë, aty është një bot tjetër, është një sistem që nuk lejon mediat lira, opozita pash votimin e Dumës kanë votuar 100% në favor të ndërhyrjes atje, fatkeqësi që nuk ka një opozita reale ndaj Putinit, është Partia Komuniste, është ironike. CNN-i kishte bërë një survej. Ironike, por ka dhe lëvizje, ka nga Siberia deri në Shën Petersburg, ka njerëz që dalin rrugë dhe protestojnë mos çoni ushtarët të vrasin vëllezërit e Ukrainës, që është një filiz shpresë, por 50% e rusëve ishin pro agresionit. Dhe 50% dhe 13% e Ukrainës. Si mbas një survej të CNN-it të popullsia ruse në Ukrainë. Por ama janë një, do me thënë, nga kone Jelsinit me gjithë të metat që ka demokracia, sidomos demokracia postkomuniste, ne kemi përvojën tonë, kishte një shoqëri më të hapur, kishte media të lira, kishte opozitë, me gjithë se shpesh me rëmuj.
Sa erdhi Putini e centralizoi pushtetin, i kufizoi hapsirat e opozitës, e shtrëngoi median, futi Navalnin në burg së fundmi, ata oligarkët i quajmë kështu, ja mori pronat i përzuri në Zvicër e në Angli, dhe është krijuar një shtet në traditën e kanatit mongol, po ta pavarësisht se kulturalisht rusët janë evropian, po të shikosh letërsinë e muzikën e tjerat, por nga pikpamja politike kanë një mentalitet. Ukrainesit janë ndryshe, po të shikosh historinë, po të shikosh edhe realitetin. Ukrainesit kanë një demokraci me shumë probleme, me korrupsion, me shtet ligjor që nuk funksionin mirë. Por është një shoqëri më e lirë dhe ata e vuajnë këtë që po ndodh. Tani ti kthehemi nëse të të kërkoj një parantezë, kërkoj shumë ndjesë. Jo, për ta masësh dramatizuar pak diskutimin, sprajsa mund të dramatizohet. Kjevi është themeluar si qytet para 1200 vjetës, që që zgaboj Moska para 1000 vjetëve. Pra, ata pretendojnë që e kanë një histori të tyren të vjetër, pra të... Po dushim, ta e kanë, është Kjevi Rusi pari, pastaj është Muskovi që themeluat. Pra, doa të them, këtë e them për tëm që ka një histori kulturore të tyren, ka një rivalitet të tyre të vogël. Dhe kjo e vën dyshim për t'ju kthyer artikullit Kissingerit, nëse një Finland në Ukrainë apo një Austri neutral në Ukrainë do ishte e mundur. Bashkimi Sovjetik nuk pengoi që Finlanda dhe Austria të orientoheshin drejt Bashkimit Evropian. Ata vetë nuk kanë kërkuar për NATO-n që të bëjë një çështje problem. Por ama, për nëse do ta lejonin këtë për Ukrainën kur kanë një afërsi kulturore dhe një ndjenjë posesioni, nuk jam i sigur nëse kjo ishe mundur që edhe të oriento, edhe ta kishe mirë me Moskën, edhe të orientoje nga Bruxelles. Pra një loj, një balet pak i vështirë për një shtetë në pozitat e Ukrajinës. Këshilla shumë të shamirëse. A është realiste? Nuk jam dakord. Dy fjalë për Serbinë, që ose mundur. Po, në Rusi ka pas, çdo herë një mendim gjeopolitik i cili ka qenë frymëzim i asaj se çka është Rusia. Në kohën e Bashkimit Sovjetik, ideologjia ka mund të jetë një forme jashtme, po ambicjet territoriale, ambicjet për dominim të Evropës, janë ato që e kanë përcjellë edhe Stalinin e deri te Gorbaçovi. Do më ndaj që ne kemi një lexim kështu më shumë evropian të situatës, edhe ajo që po ndodh në boshtin Kin, Rusi, nuk është e thjeshtë. Nuk është thjesht, është e komplikuar. Të futim në bisedë se do ta kemi për fare pak minuta. Pakti që Amerika shikon Kinën si sfidant kryesor. Zonja Godeli, atëre, faleminderit. Është një shpjegues i reagimit. Kemi në lidhje direkte. Vetoni. Veton Suroj. Faleminderit, zoti Suroj. Faleminderit, mezi po dëgjoj. Çfarë janë objektivat sipas jush? Jemi dëgjoni besoj. Jeni duke më dëgjuar? Shumë pak. Shumë pak, ë? Dhe je bërë një përpjekje për një lidhje më... Tash më mirë, tash më mirë. Tani po. Adere, ju e ndoqët Putini hyri në orët e parat mëngjesit sotëm në Ukrainë. Dhe në momentin që po flasim është duke e garethuar atë nga të katër anët. Objektivat e zotit Putin janë shumë ambicioze se që kemi menduar fundimisht, se që ka menduar edhe vetë utheqe Ukrajinës. Ajo që ka po shohim është nga aspektu ushtarak një përpjekje për dekapitim të pushtetit në Ukrajinë, zhbërjen e shtetit si të tim, dhe vendosjen e forcave të cilat pastaj do të fillonin një proces negociator për legjitimimin e tyre. Më duket se edhe patashkruar se zoti Putin kërkon dy gjëra, nga njëra anë kërkon të ribëj rendin e vendosur dhe jalta, pra kërkon edhe një jalt të vetën, në të cilën do të vendosë të interesat e reja që strategjike, një hartë të re, dhe do të kërkoj pastaj që kjo të legjitimohet me partnerët perëndimor në diçka alla Helsinki. Pra, kemi të bëjmë me një proces i cili mund të zgjas për një kohë shumë të gjatë, ndonë se lufta mund të jetë më shkurtër, reperkusionet janë shumë të mëdha, sepse kemi një ndryshim nga Evropa e ndërtuar që nga viti 45, e sankcionuar me Helsinki dhe me fundin e luftës së ftohtë, pra kemi të bëjmë me një revidim të historisë. Zoti Suroj, e është ideja që mund kemi të bëjmë, si atë janë objektivat e Putinit, mendoni ju në këtë luftë?
objektivi i tij është që të tejkaloj pozitën të cilën e ka tani Rusia dhe të paraqitet si një fuqi e cila kontrollon përtej territorit të saj, përtej popujve të cilët i kontrollon, pra të krijojë një unaz geostrategjike dhe ta bëj këtë me dhunë dhe të tregoj se vullneti i Rusisë duhet të respektohet në rendin e ri evropian të cilën ai pretendon të ndërtoj. A she është duke parë Putini përtej një luftë përtej Ukrainës? Në përmjet Ukrainës, ai përpiqet të tregoj se është faktor me të cilin duhet ndërtuar një relacion të ri, një arkitektur të re të sigurisë, një arkitektur të re politike në Evropë, po sa që është karshi iniciativëve që ka perëndimi në kalimin në konkurencën me Kinën, pra në atë që është që quen shift geostrategik. A mendoni ju një implikim në këtë luftë të Balkanit, problemet për Balkanit? Ne kemi, do të thotë, Putini dhe Miloševiqi dhe pastaj pasuesit e Miloševiqit kanë pasur të njëjtën pak a shumë ide. Kjo është kontestimi i shteteve të cilat nuk u pëlqejnë apo nuk dominohen nga ta. Bosnia-Hercegovina dhe Kosova janë shtete të kontestuara nga Serbia. Në përmjet të Rusisë në mënyrë evidente edhe në Bosnia-Hercegovinë me Dodikun, edhe në Kosovë në përmjet të votës në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, vetos Rusisë ndaj pavarësisë Kosovës. Kështu që kemi edhe një gjuhë të njëjtë. Zoti Putin parë mbrëm përsëriti se Ukraina është një dhe e ka përsëritur në një ese 5.000 fjalësh më herët në verë të vitit të kaluar, se Ukraina është një shtet artificial. Prandaj nuk duhet të ekzistoj. Serbia dhe narracioni nacionalist sërb vazhdon çdo ditë të thotë të njëjtën gjë, pra që Kosova është një shtet artificial, është shpikur nga NATO e tjerë. Ndërkohë, Bashkimi Evropian i ka kërkuar presidentit Vučić të deklarojë qëndrimin e Serbisë dhe ne ende nuk kemi një qëndrim të Serbisë. Që mendoni ju se do tjetë? Mos harro, nuk është gjë e re. Shqipëria dhe Serbia kanë marrë të për obligim të përmbushin, dhe Maqedonia dhe Riut, kanë marrë për obligim të përmbushin dakordimin e politikës së tyre të jashtme me atë Bashkimit Evropian. Shqipëria është duke mbi 90% në përmbushje të politikës së jashtme, do të thonë politika jashtme e Shqipërisë është e dakorduar mbi 90% me atë të Bashkimit Evropian. Politika jashtme e sërbëve prej kohësh, pra në tërë 10 vjet që e kaluar, ka qenë e dakorduar me nzi duke 20%. Pra nuk është gjë e re se politika e jashtme e Serbisë nuk është politikë e Bashkimit Evropian, ndonë se Zoti Vučić deklarohet se aspiron drejt Bashkimit Evropian, dhe kjo do tjetë sfida e cila do të tregoj se kush ku gjendet, sepse kjo është një moment kthese, dhe thonë, kjo luftë është moment historike kthese këti shekullu. Zoti Suroj, duket që perëndimi nuk është unik në momentet e para, edhe pse ka qenë shumë i përgatitur dhe pjesa dërmuese si diskutuam në studion tonë e deri dhe NATO-a ka bërë më tepër rolin e informuesit të opinionit publik botëror, por ndërkohë duket i papërgatitur për të marrë masa kundër Rusisë, masat ekonomike, shtrëngime të cilat duke në ndonjërë dhe deri që sharake, si që është anullimi Champions Ligës, i finales Champions Ligës në Shën Petërburg, apo të tjera, dhe duke si kur nuk kërkon të hyjë në problemet tjera që janë të dhimshme dhe për vetë përëndimin. Gjermania është me spikatu në këpik pamje. Që mendoni ju? Po, mos harroni se është pështirë të konfrontohesh në këtë luftë, sepse Zoti Putin e kupton vetëm gjuhën e forcës. Por përgjigja ndaj luftës e ti me luftë
do ta qënë të botën në luftë të tretë botërore. Dhe kjo është diçka që nuk të shirohet nga askush. Pra kemi të bëjmë me një fuqi bërthamore, cila silët si një halabak i lagjës. Dhe kjo është, për, dhe më thonë, kjo është përshkrimi i Zotit Putin. Më duket që Zoti Biden ka treguar një kapacitet shumë të mirë rezistencë ndaj kësaj politike, se që ka treguar Zoti Obama, dhe kemi një takordim shumë të madhë të perëndimit lidhur me masat. Të jemi të qartë, të sankcionet nuk do të provojnë që Zoti Putin ta ndërpres luftën, e as që të kthehet prapa. Pra, nuk kemi me një gjendje të kthimit në status quo. Kemi pyetje për Zotin Spiroj? Ja. Zotin Polo, do të përshëndet. Unë jam në studio, Zotin Spiroj, me Zotin Hoxhaj dhe Zotin Gens Polo. Përshëndetje, Zotin. Gjithsesi... Një koment për Serbinë do kisha unë. Unë do doja që vëmendjat përqendrohej tek realiteti Serbis, i cili me gjithse ka qenë me shumë fytyra, jo si Janus, si Perëndia Romake me 2, po me 3, si një qëngjë geopolitikisht pi shumë nëna, pavarësisht se është impenjuar apo është fejuar me bashkimin Europian, me marveshjet ekzistuse, dhe është toleruar jo gjithmonë me drejt në këtë drejtim. Në këtë moment kthese që ne po përjetojmë, unë shpresoj, a quaj të mundshme, që mund të ketë një rishikim të politikës së bashkimit Europian dhe të perëndimit ndaj Serbisë, sepse duket që konfrontimi jo i armatosur, por konfrontimi me Rusinë do jetë shumë i madh. Dhe linja do jenë shumë qarta. Kur ka konflikt, kur ka luft, apo gati luft, nuk ka shumë filozofi, ka pyetje, o me ne, o kundra nesh. Dhe në këtë pik shpresoj që burgjit t'i shtrëngohen Serbisë. Ky do jetë një avantaj taktik për dialogun që po zhvillohet, me gjithë se nuk jemi dhe aq optimist për rezultatin e ti, por ishë i proces i cili nuk mund zëvëndsohet me një tjetër. Dhe roli, dhe ajo që është përgjegjësi e Tiranës, edhe është shumë e debatuar tek ne, nisma Ballkani Hapur, mini Shengeni apo Ballkani Hapur, që është në nudheqen faktike të Serbisë, dhe që po zëvendëson nismën e Bashkimit Evropian, që është tregu i përbashkët rajonal, do duhet braktiset nga Tirana për solidaritet me Kosovën, një orën parë, shpresoj edhe nga Shkupi që duhet ketë një solidaritet me Kosovën, po s'munda ketë aq madh sa Shqipëria, sepse kërcet, në kuptimin si që në gjuhën populore, do me thënë shkon dhe më keq në geopolitikën e re që po përjetojmë. Nuk është se shkon dhe mirë për para, kritikat ka ndodhur të ne. Zotë Suroj? Kërkoj falje se në duhet të zë avionin, po pajtojmë absolutisht me Gencin. Pra, kjo është moment kur duhet të ndërtojmë vijat e qarta të ndarjes mes pushteteve demokratike dhe pushteteve autokratike. Për Kosovën, ambrela demokratike nënkupton NATO-n dhe Bashkimin Evropian, e kjo do thot në mënyrë aktive të mobilizimit që Kosova të jetë shtet antar i NATO-s i njohur nga shtetet e NATO-s të cilat nuk e ka njohur Kosovën. Pra, Kosova duhet të marrë dimensionin e vetë të sigurisë evropiane. Njohja e pavarësisë e Kosovës është çështje e sigurisë evropiane, jo e vullnetit të mirë apo të keq, pra duhet të ndërtohet një narracion i ri në relacion të partnerëve ndërkombëtar. Dhe së dyti është shumë e qartë që interesi i Kosovës, i Shqipërisë, i shqiptarëve në tërësi, është që të kemi një proces integrues në një treg të përbashkët regional, nën patronazhin, nën mbikëqyrjen, me ndihmën, me bashkëorganizimin e shteteve të fuqishme të Bashkimit Evropian, si që janë Gjermania dhe Franca, të cilat edhe ashtu kanë qenë sponsorizues të parë të kësa ideje. Duke rënë këto skemat lokale të cilat ne nuk i ndërtojmë dot, jeni duke thënë. Në hapin probleme. Cilat në hapin më shumë probleme. Nuk kemi nevojë të krijojmë paralelizma, kemi nevojë të krijojmë unifikim në ato shtyllat të cilat e mbajnë Evropën të lirë.
edhe shtyllat që mbajnë Evropën të lirë janë NATO-ja dhe Bashkimi Evropian. E fundit, zotë Syroj, është gjithsesi ka një ide, ose po themi gjysmë ide e një frikë, një ankth, i fillimit të një lufte të tretë botërore. Jo, ja, po tash ankthe nuk mund t'ja heqim kujt dhe do t'a mbajnë çdo njeri prej nesh, sepse është normale që të frigohesh, po sa që të frigohesh për një njeriu i cili po shihet që nuk mund të jetë aq i llogaritshëm. Pra edhe i kuptueshëm në llogaritë që i bën. Avantura e tij te kalon për shkrimin elementar të objektivave ushtarak, po kemi të bëjmë me një njeri i cili proklamon se ka hyrë denacifikimit dhe demilitarizimit të Ukrainës, se kjo do të thotë që ta zhbësh Ukrainën, ta vendosësh nën fundër, t'ia marrësh armët dhe ta vendosësh si një koloni. Kjo është një avanturë e jashtëzakonshme e paparë në jo vetëm në këtë shekull, po në një pjesë bukur të madhe të shekullit të kaluar. Ju falenderoj shumë që ishit siguruar të lidhje me emisionin, me mua dhe me emisionin tim. Faleminderit për ftesë. Faleminderit. Nëse mund të tham dy gjëra sa i takon dialogut Kosovë-Serbi dhe Ballkanit hapur. Ne duhet ta kuptojmë thelbt që piknisja e dialogut Kosovë-Serbi është një rezolutë e Asamblesë së Këshillit të Sigurimit, që me çështën e dialogut merret Bashkimi Evropian si ndërmjetës. Po burimi i saj është në Këshill të Asamblejë të Kombeve të Bashkuara. Çfarë do marrveshje që ne do të arrinim mes Kosovës dhe Serbisë? Kjo marrveshje do të ishte e dyanshme, do të përfundonte me njohje të ndërsjellët, po për të bërë Kosova shtet antar, duhet të voton Këshilli i Sigurimit. Zotë Syroj, edhe unë kemi qenë pjesë e negociatave në Vjenë, dhe dim që në atë kohë Rusia nuk ka përdor, po ka kërcënuar me përdorimin e vetës. Dhe kjo situatë re gjeopolitike në Evropë lindore, Krimea gjitha këto, nuk dojnë shumë analizë që ne mund të kemi një situatë të tillë ku ne mund të arrim marrëveshje me Serbi dhe Rusia nuk do të mbështet atë parim që ka pas deri më tash, që nëse palët merren vesh, ne s'kemi problem, si çështja evropiane, si çështja e tyre dy palëshe, po mund të bllokon Kosovën në Këshillin të Sigurimit. Edhe Kina, e cila në vitin 2007 e shitë Kosovën më shumë si European item, si temë evropiane, se ne nuk e dimë se çfarë do ndodhë zoti Rakipi me Taiwan në vitin arshëm. Jo, edhe kjo ishte një pyetje. Sakt. Edhe Kina mund ta ndoshta jo vitin arshëm. Ndoshta do shpejt. Edhe Kina mund të ketë komplet kushte të tjera në raport me Kosovën. Çfarë po dua të them është se kjo bota postmoderne, kështu e sistemit të Machiavellit, të qytet-shteteve të pasura të bukura, kjo politika komplekse evropiane, është shkun, është trëndit me këtë se çfarë ka ndodhur sot. Dhe ne duhet ta kuptojmë që ka një humner të thellë mes një pjesë e cila ne i thojmë autokratike, dhe ata janë autokrat, ata janë antidemokrat, ata nuk respektojnë rendin ndërkombëtar, po kanë lezim tjetër gjeopolitik. Dhe kështu ka funksionu, mjerisht, historia njërzimit. Ne flasmi për paqen, se kalura ka qenë në dhunshme. Evropianët bëjnë përpjekjet që ta menjanojnë luftën për mes paqës, Putini është i etur për luftë. Putini është shef problem paqen. Sikur se po shihet, se çfarë po ndodh. E ka mbietes. E ka mbietes. Mbietes ka luftë. Po. Pra, se i ka mbietes. Kjo është e para. E dyta tek Ballkani hapur. Edhe këtë thamë kur jenë në qeveri. Kur jenë në qeveri, kur ka situata, kur nuk ndodhë një këthejse madhe, dhe zhërimi i bashkimit evropian raport me Balkanin ka përfundu, hë për hë, me vendosmërinë franceze. Për kundra saj që qeveria në Shqipëri e në Maqedoninë e Veriut bëri hapa maramend që të paktën të ketë një konferencë që të hapë negociatat, kjo nuk përndodhë. Çka bën njëri kur je në qeveri, në situata të tilla? Kur je në qeveri, shpik një politik të hapave të vegjël. Me qëllim që mos të degradon e status quo. Dhe unë mendoj që debati rreth Ballkanit hapur
është një debat i cili nuk është i menduar mirë. Edhe i tregut përbashkët. Nuk është i menduar mirë as në Kosovë, as në Shqipëri. Në Kosovë, friga për temën e Ballkanit hapur është bazuar në parimin që ne izolohemi nga Serbia. Që Serbia mund ta minon shtetësinë tonë. Po të kishim marrëdhënie bilaterale Kosovë-Serbia jo e ndërsjellë, nuk do të ishte problem. Po për leadershipin rajonal, se nuk do të merë shumë perëndimi me neve, o shumë e rëndësinë këtë kohë, edhe të një drame të tillë në Ukrainë, të ketë komunikim, të ketë bashkëpunim, të te kalohen dallimet. Dhe natyrisht atyre cilët bëjnë përpjekje që të marrin vota, ndoshta me, po flas për kolegët e mi në Prishtinë, me slogane populiste, kjo që farë po them, ju duket e panevojshme, po në situata të ndërmjetme, kërkohen hapat të ndërmjet. Dhe kështu unë kam pa prej fillimit, Ballkanin e hapur. Unë kam qenë prej të parve i cili mini Schengenin e ka thirrë Jugosllavi të re. Po në atë kohë ka pas komplet një qasje tjetër. Ne kemi menduar që do të ketë një vendosmëri evropiane që të lëviz rajonin drejt bashkimit evropian. Dhe kjo s'po ndodh. Mund të shtoj, do isha dakord, dhe duhet të pranojmë që integrimi apo rruga drejt antarësimit është më e gjatë se ç'është menduar përpara, por midis dy formulave që nuk janë të barabarta me antarësimin, që është tregu i përbashkët rajonal, që parashikon dhe fonde, dhe ku janë të gjashta shtetet e Ballkanit Perëndimor barabarta. Dhe këtu nuk ka funksionuar mirë pikrisht për një fakt politik që s'mund neglizhohet, që s'duhet ta neglizhonte edhe administrata Trump deri diku, që mos njohja reciproke Prishtinë Beograd, edhe tregun e përbashkët rajonal e ka quar nga dalsim. Por ama, lënja më një anë e një forumi ku janë të gjithë shtetet e Ballkanit, të gjashta shtetet, dhe dalja më një anë e Serbisë me Shqipërinë dhe me Maqedoninë, është edhe një përçarje problematike dhe jo pa drejt, i dërguar i posaçëm i bashkimit Europian, zoti Lajçek, e quajti konkurencë të pashëndetshme. Mbet, Amerika ka një pozicion më dyzuar, sepse thonë sa kohë që flasin është mirë, sepse është më larg. Por këtu jemi, prandaj rishikimi do çfarë do shtoja unë? Amerika ka pjesë marrëveshjes gjanci. Amerika është pjesë e marrëveshjes për normalizim të raporteve në shtëpitë bardh në vitin 2020, është pikë, është rënshkruar nga Kosova në RCT në Këshillin e Bashkëpunimit Rajonal me Selin Sarajevo, i cili ka detyrën menaxheriale të tregut përbashkët evropian. Ndërkohë që me këtë nismë nuk e shoh të integruar institucionalisht as Bashkimin Evropian me nismën e mini Schengenit dhe as Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që tregu i përbashkët rajonal mbështetet mbi marrëveshjet e parshme, pra rritet institucionalisht, mbështetet mbi CEFTA-n dhe shton marrëveshje të reja, por s'ka avancuar për arsye që ne i dimë që lidhen me situatën e tjetër. Çfarë do shtojë janë lidhur me Bashkim, domethënë për si thonë anglezët ose amerikanët, asnjëherë një krizë mos e çë dëm. Se në momente krize mund të bësh gjëra që në momente qetësie janë pamundura. Do ketë një rirreshtim ose një ndërgjegjësim apo një qasje më të fortë me Rusinë që e ka bllokuar Kosovën? Ndoshta edhe Kina mund ta bëjë, po Rusia ka qenë në aleancë të hapur me Serbinë. Atëherë është vështirë pritshmëria, po e përsëris pritshmëria që të ketë njëjë rrecikore sa afërmi, nuk më duket e madhe. Që do ketë njohje zyrtare në Këshillin e Sigurimit të Kosovës si antarë të Kombeve të Bashkuara, nuk më duket e afërt. Por të paktën në këtë moment tronditje për Evropën, ku normat u shkelen kaq shumë, kaq hapur, kaq dhunshëm nga Rusia, pesë shtetet antarë të Bashkimit Evropian mos njohset Kosovës, ndoshta mund ta rishikojnë dhe është momenti që me ta të flitet apo që me ta të flasin dhe të mbëdhenjt, sepse në këtë situatë ku u trondit si sensi i sigurisë që ka Evropa, duhen mbyllur ato vrimat mëdha e të vogla dhe një nga vrimat metaforike është Kosova e panjohur nga këto pesë shtete. Njohja nga Spanja në Kipër në Rumani do jepte një do shtonte një element sigurie në arkitekturën evropiane. Profesora, ka shtete që mbështesin Rusinë përveç Bielorusisë dhe aty? Nuk mendoj që ka shtete serio. Po flasim për Kinën përgjithsisht, a? Kina, çka unë pash deklarata dje dhe sot, bën më shumë një qëndrim i cili është publikisht neutral. Ambik. Po, për shembull, kinezët
Zëmës Ministri jashtëm thonte që nuk e kuptoni historinë komplekse të asaj se çfarë është Ukraina. Këto janë mite të cilat çdo herë kanë shërbyer çfarë do perandorie për ta pushtuar në vend tjetër. Aty fillon. Sigurisht. Po. Mirë po, unë shoh të rrezikshëm në të ardhmen bashkëpunimin mes Kinës edhe Rusisë për botën, se Kina mund të krijon rregulla globale, të cilat Rusia mund të bën përpjekje që ti zbatonë, që të zbatonë në Evropë. Por është herë të thuhet, shumë, është herë të thuhet. Është herë të thuhet, a mundet lufta në Ukrainë, të njëjtën pyetje që Brazilsuroi, të degenerojë në një konflikt me përmasa më të gjera, pra një luftë në disa vendet e Evropës, apo rreziku i një lufte botërore? Nuk mendoj që gjërat mund të përshkallëzohen. Dhe jam më si sigurt. Ju thoni që do mbeten te Ukraina? Unë mendoj që Putini mund mbet për një kohë në Ukrainë dhe nuk e prashtoj mundësinë që çfarë kemi pa me Gjorgji 2008 e me Krimin 2014 mund shohim pas 4-5 vitesh apo 3 vitesh me ndonjë vend tjetër, ku diun Moldavia apo Letonia. Po, vendet anëtare të NATO-s nuk e besoj, nuk e besoj. Moldavinë nuk e besoj. Po, po dhe kjo kujdesja, po dhe vendosmeria e perëndimit në raport me Ukrainën ka qenë e mirëfillt. Ka qenë e mirëfillt. Po të njëjtën kohë kanë qenë të kujdesshëm, kanë qenë të kujdesshëm. Gjendemi përballë një leta quajmë një modeli të Vietnamit, ku s'duhet të besojmë që Ukraina ra sot, sepse në planin ushtarak ne s'kemi parë ende një luftë frontale. Do të jetë një luftë guerrile nesër e të gjitha. Pra, a mundet, se padyshim NATO dhe Perëndimi nuk do dërgojnë vetëm ushqime dhe helmeta. Nuk kanë kanale komunikimi për shtërbuar, për furnizuar në mënyrë sistematike me armë. A mund të përballemi me një luftë mes Perëndimit dhe Rusisë, por jo të drejtë për drejtë, nuk e ndjekur të njëjtin model si ndodhi mes dy Vietnamëve, mes Rusëve, Sovjetikëve dhe Amerikanëve. Jam më si sigurt se do ndodhë. Edhe raketa. Kjo do ta zgjasë shumë. Kjo do ta zgjatë. Pavarësisht se si mund të përshkallëzohet situata javën e ardhshme apo nesër. Unë mendoj se ajo se çfarë ka ndodhur dhe po ndodh në Ukrainë, do t'i kushtoj Evropës ndoshta perëndimit një periudhë kohore prej 70 vitesh. Sankcionet sa mund të kenë impakt mbi Rusinë, duke patur parasysh që sankcionet kanë efekte të dyanshme, të shkojnë edhe vetë Evropën, që është e varur nga shumë burime prej Rusisë. Pa hyrë kështu në analizat të thella, po ekonomia ruse, totali GDP saj nuk është më i madh se sa Italisë. Spanjës. Që si është ato perëndimi sakrifikojnë dhe vetë. Dhe nëse... Pikërisht. Dhe nëse... Perëndimi do të jetë i vendosur, jam më së sigurt që ekonomia ruse do të dëmtohet mirëfillë. A mund të ketë rikthim të situatës në teren? Kjo çështje që mund të ndryshimi është që nëse në Rusi nuk kanë gaz për të ngrohur, do ngrohen me dru, por nëse në Gjermani do të cënohet standardi i jetesës, ngrihen në protesta dhe rrëzojnë qeverinë. Në Rusi kjo nuk ndodh. Po, shkurt të Gjermania dhe të Evropa dhe pastaj të kthehem te Shqipëria jonë e dashur. Ka ca probleme dhe vetë Evropa, sepse disa ideologjizme janë ngritur në mënyrë akritike në piedestal, edhe janë bërë penges për të kuptuar ca gjëra themelore. Ose Evropa e paqes si gjatë edhe mirëqenies si gjatë, mos luftës, ka haruar ca realitete existenciale që vendet si ne që kanë dalë prej 34-sh komunizmi, ende i kanë kujtesë. Qeveria Gjermane, sidomos pjesa e të gjelbërve, po jo vetëm, ka shumë e rakë çështjen e klimës. Dhe do të mbylli, vendimi marrë më herët, dhe mbylli të gjitha reaktorët bërthamorë. Por në qovë se një shtetë nuk ka sovranitet dhe nuk ka siguri, nuk mund bëj politika asë për klimë dhe asë për bujësinë. Rusia po kërcënon gjithë Evropën. Se Evropa do t'jetoj në mënyrë më globale. Dhe gjëja më arsyshme është të kuptojnë që ka një radhë të gjërave dhe kanë mbetur një ose dy reaktorë bërthamor, të cilët do kanë plan të mbyllin vitin e ardhshëm. Vendimi më jashtë, unë, kush jam unë që t'i jap këshilla, por më duket e arsyeshme që ta mbajnë atë reaktor bërthamor derisa të gjejnë një zëvendësim të gazit rus i cili
nuk do vi ose me sa duke do reduktohet. Pra, ka sira në këtë punë, është siguria njëherë, dhe siguria energjetike si pjesë e sigurisë kombëtare dhe sigurisë hard, sigurisë fortë ushtarake, dhe pastaj të bësh politika buxhetore, të bësh politika për klimën e një rendi. Po, jo, po është rëndësishme, sepse, po që ti imponohesh Rusisë, duhet jesh i pavarur nga gazi i saj. Tani, ndoshta pjesa më e rëndësishme e asaj se çfarë do duhet të çfarë do duhet të mendojmë është nëse vërtet Putini bën përpjekje që ta shtynë kufirin e tij në raport me NATO-n dhe Evropën, çka mund të ndodhë në Ballkan? A do të jetë unik perëndimi që ta shtynë politikën e tij të zhërimit? Se kjo po ndodh një lloj jalte e dytë, po ndodh ai koncepti i Helsinkut të vitit 1975 që Evropa duhet përbëhet prej shteteve të vogla, të barabarta, shtete çfarë do të janë të vogla të mëdha, po demokratike, të barabarta, me sudim të ligjit, është e kaluar, është rikthimi i sferave të interesit. Dhe a mund të kemi një situatë të tillë në rajon ku Bashkimi Evropian, zotë Rahipi, ka një shpeci tjetër në raport me vendet e rajonit, ku NATO-ja ka një shpeci tjetër, për shembull për Kosovën, si një shtet i cili nuk e ka të përmbyllur shtetësin për shkak të mosadrasimit në OKB, do të ishte etike që ne bëhemi shtet antar i NATO-s. Në një situatë të tillë. Po, sigurisht. Është më etike për ne që të jemi në NATO, sot se sa të jemi në OKB, se në fund ditës, cili do të ishte roli i OKB-s në raport me këtë se çfarë po ndodh në... Është një bisedë mjaft interesante, biseda që kemi, por unë, ne jemi tani në limite dhe unë kam një pyetje të fundit fare shkurtë. Tani, edhe stepja e Evropës, së perëndimi, do me thënë, ka një shkak thelbësor që ne, u përpoqëm, profesor, zoti Pollov, që ta nënvizonim. Problemet ekonomike që ka vetë perëndimi, në ndeshje me Rusinë ato, si që në problemet e Gjermanisë me gazin e po tjera, dhe deri tani, çfarë dëmesh ekonomike ka shkaktuar dhe apritet më pas që të kemi, nëse do ketë përshkallëzim, dëmet të mëdha ekonomike. Po aja se qëfar në ndodhë shpejt dhe da shumë do shtë mërëna javës është që në që Rusia është furnizus i madhë me naftë dhe me gaz, do të rritë të çmimi i naftës dhe i gazit, do të rritë të çmimi i transportit, për shkak të naftës dhe gazit, do të rritë të çmimi i mallrave si pasoj e këti burimit jetik, energetik, dhe jam i sigur që do të ndikon Ukraina në kalurën ka qenë një furnizus i madh me drithra. Ushqim për njerëzit e për kafshit. Po, për njerëzit e për kafshit. Po dhe Kina se mori për sipër që drithrat e tyre ti merrte e Kina. Po pasojat në ekonomin, edhe në ekonomit tona të vogla balkanike, do t'jenë të ndjeshme, do t'jenë konkrete, dhe sigurisht nuk do t'a kemi atë luks që kemi pas dheri me tash. Nuk do t'a kemi, thotë zoti Hoxha, atë luks kemi patur dheri tani, thotë zoti Polla. Por me sa kemi dëgjuar me përjashtimin e Rusisë, të bankave kryesore ruse dhe të shtetit rus për të marrë huan tregjet perëndimore, impakti afatmesëm dhe afatgjatë në ekonominë ruse, në qoftë se mbeten fuqi këto, nuk do jetë i vogël. Një ekonomi e një shtetit të madh, po me zhvillim mesatar, do më thënë që një Rusi me 142 milion banorë, të ketë një prodhim brendshëm bruto sa Spanja apo Italia, është një tregus që është një ekonomi vulnerabël e prekshme, e pazhvilluar, e bazuar tek mineralet, të nafta dhe gazi kryesisht, dhe nëse Rusia do ja tashohet Kinës, është një problem që nuk besoj që Rusia ka me qef që të kthehet një satelit i një superfuqi ekonomike si Kina, kështu që edhe ata do të ndjejnë pickimin dhe më shumë se pickimin, shtrëngimin e porë. Shtetet Bashkuara kanë këtë frikë, logaritë, shmund të jetë frika e, nuk kemi, jo s'kemi. Fara, asni, por për bazat detare, do themi në i fjallë. Për ka? Për bazat detare tonë në Shqipëri. Në Shqipëri jo, po do kemi, do ulemi prapë këtu dhe ti do vish. Se janë të, do më thënë, ne jemi situatë që duhet mbrojtje, po ne ha korupcioni bazat detare. Bazat detare, po ha korupcioni, por ne do të flasim prapë për korupcioni. Emisionet të arshme. Jemi në limite, të ndëruar të rishikuesë, unë i falenderoj të ftuarit e mi. Zotë Hoxha, falemderit shumë që erdhët në emisionin e mbrëmjes sot. Me dhe qëfëshën. Ishte një nderim për emisionin.
Do t'i polo faleminderit. Faleminderit ju. Do të kemi ftesa në emisionet e arshme. Kjo ishte pjesa e parë, lufta sa po ka filluar, shpërma sa do të këta jo, që do t'jen zhvillimet, ne sigurisht që do t'jemi në emisionet të tjerë. Në pjesën e dytë ne do t'kemi një temë të tene, ajo që ka ndodhi një spektakli mathë, një për inceneratorët, një problem nga të zakonshmit që kemi ne, një komision vetus parlamentar, etimi parlamentar që unë me një grup tëftuarishë, do të diskutoj për pjesën e dytë, ishë kryeministri italian Giulio Andreotti, ka thënë në politikë nëse do të mbyllësh dhe të mos zgjidhësh kur një problem, atëherë krijon një komision hetimor parlamentar. Ne do diskutojmë pjesën e dytë për këtë komision. Ja, Andreotti mbijetoj fal komisioneve. Do diskutojmë pjesën e dytë. Faleminderit. Publicitet rikthehemi.